Fitoria e tre bashkive, Peqin, Konispol dhe Rogozhin, dhe pothuajse 60.000 votave, i ka hapur oreksin shpëtimit Rizit. Në daljen e parë publike pas zgjedhjeve, kryetari i PDI-s tha se do të kërkojë që forca e tij politike të marrë drejtimin e një ministrie. Pa dyshim që ne do të kërkojmë që të jemi në të gjitha nivelet. Në fakt janë zgjedhje vendore, por sigurisht që edhe një herë tjetër tregojnë qartësisht forcën e PDI-s, forcën e saj elektorale të qëndrueshme. Dhe pa dyshim që besoj që dhe ky rezultat dhe grupi jon parlamentar do të ndikojnë në cilësinë dhe sasinë e marrëveshjes që ne do të bëjmë me majorancën për pushtetin qendror, sepse për pushtetin vendor është pjesë e rezultatit që ne sapo kemi marrë. Idrizi u krenua përpara mediave duke thënë se rezultati pozitiv në 21 qershor u arrit pa asnjë abuzim dhe pa qenë pjesë e administratës. Por ai trohoqi vëmendjen për nevojnë e përmirësimeve në kodin zgjedhor. Ne si PDI-u gjithmonë kemi kërkuar një reformë tërësisht elektorale që e modernizon sistemin, e depolitizon atë në të gjitha nivelet e administrimit zgjedhor, numërim, ankimim, komisionerë e tjerë. Por kjo reformë elektorale duhet jetë me karakter absolutisht konsensual dhe jo të disa partive. Sipas kryetarit të PDI-s, procesi zgjedhor në përgjithësi ishte pozitiv dhe shënoi uljen e konfliktualitetit që karakterizonte ballafaqimet elektorale në historinë e pluralizmit.